dërsa ne do të hidhemi nga muzika të kë informacionit dhe do të lidhemi pikërisht me Lili Saracin për të marvesh se cilat janë lajmet që vinë nga portali oranjus.tv. Lili, mirë mëgjesi! Mërëmgjesi Ariola në munges të Arionit, mërëmgjes të gjithve shikues të radio-televizionit ora, në fakt jemi në një kënd tjetër për të lezuar disa nga informacionet këresore. Do të jesim njëherë me ato të parat që ka të bëjë pikërisht me seansën plenare të zhvilluar ditën e djeshme, ku në fakt të nuk kanë munguar përplasjet këtë herë mes grave. Kështu përplasën gratë në parlament, felej ofendon një rida tabakun, grifsh demokratja, i thot që duhet të kërkosh në dje. Seansa plenare në kovëndin e Shqipërisë është të ndërprerë për 2 minuta pa sekretarja e seansës Ermonella Felaj. I ka ndërprerë fjallën e kërkuar për procedurë nga Jurita Tabaku duke ofenduar kështu në fund të fjallës e saj duke i thënë grifsh. Ua, sa fortë grifsh. Sigur jemi në rrugë. O i grif, shkujt i fletik shu. E të mendor që është uh, uh, kuvëndi i Shqipërisë, atje ku të gjithë duhet marrin shëmbull nga ha? ata që vendosin ligjet. E, po i ka cilë majtë hundës i orida uh, fejlajt, taj që i ka thënë grif. Që do të thotë, në fjallën e uh, Jorida Tabakut ishte, Zonja kërësues e esancës duat të të reqë vëmëndjen ju dhe grupit të partisë socialiste. Interpretet fjalla i Rida Tabakut dhe më të i vazhdo në fejla i duke thonë, Zonja Tabakut nuk jeni endë në kushtet që mund të të rishni vëmëndje të kujtë për fjallën, përsa ko nuk sileni me etik për kolegët, por si grifsh, oh. nuk mund të keni fjallën. Ah, ok, tharësë më të aqishtë të thëngë shumë i natë. Me fjalë pas ka qënë dhe me qëtësi, po edhe ka përdojrë si fjalë. Ke prasysh atë shprejen me qëtësi me dashuri, me dashuri dhe në fundë. Me dashuri, po s'ka dashuri këtu. Mirë, situatët tila i kemi parë, i kemi së tërparë për i rëzë vërdetës lili, kështu që si kur kanë filluar dhe mos në bëjnë më për shtypja duke marë për asyshë se qëfar ndodhë uh, gjdoj javë në kuvëndin e Shqipëris, duke cikur tashmë të gjitha këto uh, sharjet, ofendimet, kërcenimet dhe uh, debatet në kuvëndi janë bërë si të pranueshme dhe nga publiku i gjërë. Mm. Gjitha të do të esim e një tjetër informacion, duke marë për asyshë që edhe kohën e kemi të kufizuar, pas vdekjes e Elisabetës, Afrika e Jugut kërkon në këthimin, e diamantit më të madhë në botë. Në Afrikën e Jugut, po rritën thirjet për familje të mbretërore të Britanisë që të kthejnë diamantin më të mathë të njohur në botë pas dheke së mbretëreshës Elizabeta II. Po përso gujtuan tani, anë, kushe ti? Në, po pra, po kur ikën një nga uh, kuretarët e familjes të gjithë uh, më shojnë për pasurinë atyre. Mm, Dje ishte lani të që kështë dalë djali i uh, i madhë 56 vjeqarë, sot kemi të bëjmë me uh, kërën që kërkon diamantin më të madhë, ja. e cila është kryuar atje. Shtu që në ditën në vijim, mund kemi edhe të thira informacione dhe zhvillime. Apri, uh, po. Ndërtoj një guzhim pa leje në oborë, moshuara në qytetin e vlorës përfundon në polici. Kë në fakt është një lajmë për të ardhur kejshar, Jolan. Lefkodhia uh, Karasa, banorja 81 vjeqare e fshatit nartë në qytetin e Vlorës, pas konfliktit për një ndërtim paleje të një guzhinë në oborin e shtëpisës saj, me një prej familjarve të saj, është kalzuar në polici dhe më pas në gjukat për ndërtim paleje. Po t'i veshëre, ajo është një ndërtim paleje si uh, si e ndërtuar me dorë prej kartoni, pas vendimit të gjukatës, policia e vlorës ka zbarkuar në zonë dhe si pas zonjës në fjalë, e kanë futur me forcë në makinën e policisë dhe e kanë shëqëruar atë duke akuzuar për ndërtim paleje. Ke për debatet e kohës u fundit mm -hmm. për ndërtimet paleje ku do të konfiskojnë? Ja, pra konfiskojnë. e kapën dhe kriminele. Ja, e kapën dhe atë që ka bërë krimin më të madhë në ndërtimet e, paleje Shqipris në Shqipërë. E, që bërën Shqipërës kanë fundë, këteja fshati digje dhe ne meremi me situatë atila. Mirë, tjetër të shfarë ka dodur? Ndërko, ndryshime në kodin penal, rritet dënimi për krimet në familje, ndajtë miturve dhe për të tyre. Në fakt, kodin penal ka uh, do të ndryshojnë duke parashikuar kështu dy fishimin e dënimeve për krimet kundër personit, ata brënda familjes dhe vepra penale kundër fëmive. Êshtë kërë një lajmë që në vjen nga gazetari radio televizionit Ora Edison Vatnika që thot që uh, tashmë kodin penal do të jetë edhe më i fort. Mm. Përveç atyre që dënojnë uh, fëmijet janë dhe do dënojnë dhe ata që e kanë të përsëritur këtë gjë. Shqyër dhe më shumë në fakt duhet të rriten le temi dënimet të tila edhe të parandalohet sa më shumë që njërzit kalojnë situata ka dramatike të cilat absolutisht le në në jetët e tyra. Ndërkohë, do të shkojmë të këshkenstarët të cilët përpishen të imësojnë robotit Të qesh në kohën e duhur, nja e shohim dhe në uh, ekran, ja, shkencëtare tani përshvillojnë tashma një sistem të inteligencës artificiale që sënojnë të rikrijojnë të robotin nuansa humori duke qeshur në mënyrën e duhur në kohën e duhur. Ekipi që qëndron pas robotit të qeshur, i cili quet Erika, thotë se sistemi mund të përmirsoj biseda naturale midis njerëzve dhe sistemeve të inteligencës artificiale. Nuk e kam guptuar në njëherë këtë dëshirën e teknologjisë për të shpikur njeri unë në përmjetë robotit, se mi afton që qeshim neve, nuk e di sepse duan të qeshin dhe robotët, do shta duan të nëzëvëndsojnë dal nga dal. Ose? Hmm. është kjo që the ti. Gjithës e si, këto besoj se si ishin lajmet apo jo njështot? Iram pak shkurt. Iram pak shkurt, sepse koha nuk në premton të më shumë se sa ka, gjithmonë është publiciteti në këtë orë të programit tonë, kështu që dhe ne duhet largohemi. Lili, të falenderoj shumë që ishëm e mua në këtë mëgjes. Falenderit edhe juve. Si shdo mëgjes tjetër në fakt në këto 4 vitet të fundit. Ne ndërko do të shkëpudhe për pak publicitetet, do të rektemi vetëm pas pak me lajmet të showbizit.